Duke marrë shkas nga ngjarjet kriminale ditët e fundit dhe vrasjet në familje, deputeti demokrat Eduard Halimi në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, kur po diskutoi buxhetin institucioneve kushtetuese, kërkoi shtim të fondeve për institucionet e sigurisë. Letërinë zyrtare edhe një vit me një zyrë më të vjetër. Nuk kam se të investohet gjithçka vetëm luks, makina, shpenzime, zyra me radhë. Po të bëhen investime ke siguria publike. Ajo shqetëson, ajo na shqetëson të gjithëve ne. Pastaj edhe zyrat, edhe shatrivanët, edhe makinat bëhen në një moment tjetër. Ndërkohë Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratoi në buxhetin e presidencës 10 milion lekë shtesë, nga 20 kërkuara nga ky institucion për zërin e investimeve. Për presidencën ka pas një kërkesë për shtesë për 10 milion lekë në zërin e shpenzimeve operative dhe një shtesë 10 milion në lekë në zërin e investimeve sistemi backup. Ne propozojmë që si Komision Ligjeve, në pas i shqyrtuam të kërkesa, ti rekomandojmë Komisionit Përgjegjës që të vlerësoj kërkesa për një shtesë 10 milion lekë për zërin e investimeve. Komisioni Ligjeve miratoj gjithashtu vetëm 2 milion lekë shtesë nga 13 milion të kërkuara nga gjukata kushtetuese, ndërsa u miratuan shtesa në bugjet për dy institucionet angazhuara në reformën në drejtësi, Inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive, ju dhanë rreth 5.6 milion lek shtesë, ndërsa shkollës së magjistraturës 25 milion lek shtesë.